ndodh. Neve na përket gjithmonë me i përmend të ndjerin Arben Xhaferin edhe Aljametin, ata kanë punu shumë për popullin ton, edhe na nuk jemi në mon pozitë si para 15 vjetëve, kur kukatëshim se nuk dishim çka me bo për me mri barazinë shqiptarëve atje. E du të me pas, e dash du të me, po të qenu një kryeministër shqiptar, na nuk bën të harojmë që ajo është kryeministër i shtetit të Maqedonisë Veriore, ku shumica e popullatës janë Maqedon, edhe që na nuk, që ata atje duhet me një finesë shumë të madhe me i udhëheqë këtë 100 ditësh për shkak të krizës dhe për plasjeve të mëdha të cilët Maqedonët janë. Vetëm duket se kryeministri i Kosovës fare nuk i ka bërë përshtypje faktit që është shqiptar, se askund nuk përmendet etnia në këtë rast. Pra, ai thot një kryeministër teknik që do ta përgatisë vendin për zgjedhje, njësoj e përmend zotin Kovacevski që nuk thot Slavo Macedonas, as ati, vetëm thon shkoi njëri vajrë dhe tjetri. Asnjë popull në botë nuk ka popull në botë i cili është shpërndarë në katë shtete, edhe cili ai çfarë do kundërthënie e ngrit në nivel zyrtar edhe e shpreh në nivel zyrtar. Kjo tregon papjekunin bazike politike. Kjo është baza. Po pjestarët e një populli cilë të udheqin shtetet të ndryshme nuk shtyhën publikisht kur. Pa marë parasysh çka ndjen me udheq është përgjegjësi shumë e madhe dhe duhet shumë urtësi, wisdom, në udheqje. E shqiptarëtën Maldzi, shqiptarëtën Maqedoni, shqiptarëtën Shqipëri, i mbesin besnik konsenzusit edhe orientimit të tillë politik i cili ka qenë pjesë, normale ka qenë që mos me ushty publikisht. E, na duhet kërkojmë që edhe ky joni me u kthyn ato suaza edhe me kuptu që ajo është kryeministër i Republikës Kosovës edhe ka përgjegjësi veç për Kosovën, ndërsa vendet ku mundet me, stabilizu atë rol me e marë. Kaq. Edhe këta do t'ja kërkojmë. Edhe gjithkohës, sepse është na jemi bo gazi i botës, që të regoj, që veç shqiptarët shtyhën me zveti, kryeministra shqiptare, udhëhec shqiptarë të shteteve të ndryshme, në mënyrë çfarë nuk shtyhet kërkush tjetër. Dhe kjo është... Po tash, dorën zemrës, kanë këto shtete tjera, ka shumë pse, kryeministra edhe, si ne. Ne arritëm t'i kemi 4, tash do shtyhen. Ti shtyhu mrena në takime cilat i ke, po publikisht nuk banë. Sepse e tregon dopsin. Kjo është dopsi, nuk është as pluralizëm, as demokraci, as pjekuni. Kjo është dopsi edhe pa pjekuni e jashtëzakonshme. Por që është përkeqardhje. Shumë shkurt, unë e gjykoj edhe si një mos mirënjohje, po ju marr vetëm një shembull zotin Bujar Osmani. Mos mirënjohje nga ana ku? Nga ana e kontributit të, kisha thonë, shqiptarëve, sidomos të elitës politike në Maqedoni aktuale, na pëlqej s'na pëlqej. Zotin Bujar Osmani e ki ministër të jashtëm. Një vit ishte edhe kryesues i Osobejs. Tjeni të bindun që pas Maqedonisë ai në çdo takim formal e jo formal ka pas çështjen e Kosovës. Tjeni të bindun që shumë ma shumë se ministrja Gërvala. Merë në shini në njërë statistike, sa takime... Jashtëm i Macedonisë së Veriut ka kontribuar për Kosovën me të garantoj, se jashtë me Kosovës? Merë në njërë statistike, vetëm shini sa vizita dhe takime ka pas aj, duke fillu nga sekretari, nga Washingtoni, zyrtar, edhe s'ka ministrë. Adinim pëse, zëtëri, sëpësa e ka qenë në udhesi presidencës e Osobejës. Një vetë ka qenë. Gërvala nuk është, udhesi asë një mekanizm.